Pak. Si është Rushani si burrë? Unë si burrë mirë e njoh. S'di asgjë fare. Se ça tha ai, s'e di. Ne s'e di fare një të tash e marrë. Ju kanë thënë, çfarë keni marrë vesh? Çfarë ju kanë thënë? Asgjë fare fare. Asgjë. Që pa njeri polici, e çova dhe aty lart. Ej. S'ju kanë thënë fare për vajzën e mitur? Asgjë. Asgjë. Po të vajzën e vogël, e njihni? Ç'është kjo vajzë? S'e Unë s'e njohim. Vajza e Mikel Nikolarit. Kush? E Vajza e Mikel Nikolarit. Mikelit. Nikolarit. Komshinja? Po. Kanë komshinja. Komshinja. E fëmijë, fëmijë. Si kanë marrëdhëniet me njëri tjetrin familjet? Shkojnë, hyjnë, dalin? Shkojnë, vinë, ata, vinë keq. Janë shumë të njohur. Shumë mirë. Janë shumë të njohur me njëri tjetrin. Po të komshinja. Të komshinja. Po vet Rushani ndonjëherë kishte shfaqur ndonjë shenjë që të ngacmonte apo qysh Po, të Jo, jo, po ai mos që ka ai ngacmoi se di. Ai atje. Me çfarë merret Rushani? Në fshat. Është ai në shtëpi. Shtëpi pensionist është. E shifnit shpesh, dilte shpesh Rushani në fshat? Jo, jo, jo. S'di gjë fare Rushani, e njoh të jam po. Asgjë. Nuk di gjë. Është prind. Prind. Po kur e morët vesh çështjen? Asgjë. Të shë bëjë se ju. Ai, ku erdhi ai djali më vesh, ne s'dim gjë. E besoni jo që mund ta ketë bërë S'e di. S'e dim neve. Nuk dim ne. Pra me sa e njihni Rushanin, besoni se mund ta bëjë një veprim të tillë? Me kaq sa e njeh, beson se mund ta bëjë një veprim të tillë? S'e di, jo. Është burrë i tillë ai? S'e di. Po nuk gjë asnjë. Se gruan e ka. Ai gruan e ka, mos ti. Unë si burrë mirë e njoh. S'di asgjë fare. Se ça tha ai, s'e di. Ne s'e di fare një të tash e marrë. Ju kanë thënë çfarë keni marrë vesh? Çfarë ju kanë thënë? Asgjë fare fare. Asgjë. Që pa njeri polici, e çova dhe aty lart. Ej. S'ju kanë thënë fare për vajzën e mitur? Asgjë. Asgjë. Po të vajzën e vogël, e njihni? Komshinja? Po. Kanë komshinja. Komshinja. E fëmijë, fëmijë. Si kanë marrëdhëniet me njëri tjetrin familjet? Shkojnë, hyjnë, dalin? Shkojnë, vinë, ata, vinë keq. Janë shumë të njohur. Shumë mirë. Janë shumë të njohur me njëri tjetrin. Po të komshinja. Të komshinja. Po vet Rushani ndonjëherë kishte shfaqur ndonjë shenjë që të ngacmonte apo qysh Po, të Jo, jo, po ai mos që ka ai ngacmoi se di. Ai atje. Me çfarë merret Rushani? Në fshat. Është ai në shtëpi. Shtëpi pensionist është. E shifnit shpesh, dilte shpesh Rushani në fshat? Jo, jo, jo. S'di gjë fare Rushani, e njoh të jam shtëpi, po. Asgjë. Nuk di gjë. Është prind. Prind. Po kur e morët vesh çështjen? Asgjë. Të shë bëjë se ju. Ai, ku erdhi ai djali më vesh, ne s'dim gjë. E besoni jo që mund ta ketë bërë S'e di. S'e dim neve. Nuk dim ne. Pra me sa e njihni Rushanin, besoni se mund ta bëjë një veprim të tillë? Me kaq sa e njeh, beson se mund ta bëjë një veprim të tillë? S'e di, jo. Është burrë i tillë ai? S'e di. Po nuk gjë asnjë. Ai si person. Person jo është i mirë. S'është aq i keq. Rushani. Po s'kam dëgjuar llaf të keq për të. Po sot kur e morët vesh? Sot as mram tash e mora vesh. Tash që erdhi ai çuni. Kush erdhi? Nuk s'di gjë. U tronditët? U trondita. Si burrë në fshat, si njihet Rushani? Rushani si burrë është shumë i mirë. Ne s'kemi ndjerë gjë, asgjë s'kemi ndjerë. Familjen tjetër e njihni? Si familje? Nikollar. Vajzës. Familjen e Unë nuk e njoh. As nuk jam i ndjenë fare. Po nuk jeni nga i njëjti fshat këtu? Po piskopati jemi. Po nuk një, E nuk di e unë, njihni. e di unë se qa bojnë. Unë u rri shtëpi teme. U trondite kur e mësove? Trondita një qik. Që të bëj? Ai s'ka qenë, ai mirë, ai i mirë është ka qenë. Nuk njihet si njeri problematik. Ja, Rushani është prind? prind po si, Sa fëmijë ka? katër ka. Vajza? Vajza ka. I kanë në Greqi, në Itali. Janë. Është dhe gjysh. E gjysh ka nip, ka mbesa, ka... Në moshën e vajzës që bëhet fjalë duhet të ketë dhe mbesa? Po te ka fëmijë, ja fëmijë, kanë, janë të martuar, ma dhe janë të martuar, janë.